Më 25 shkurt të vitit 1990 në Bruksel të Belgjikës u vra patrioti shqiptar Enver Hadri. Pikërisht di u mbushën 4 vjet nga vrasja e Enver Hadrit. Në këtë përvjetor të ndarjes nga Enver Hadri, le të ndjekim një emision dokumentar kushtuar jetës dhe punës patriotike të Enver Hadrit. Enver Hadri i takon plejadës e patriotëve të rinj kosovar, të cilët fati i hidhur i Kosovës dhe posaçërisht gjakderdhja vitit 1981 i nxorri në skenën e re politike shqiptare në vend ose jashtë atë dheut. 18 vitet e fundit të jetës së tij, Enver Hadri i kaloi në Belgjik, ku ishte kryetari i Komitetit për mbrojtjen e të drejtave të njeriut në Kosovë, i cili kishte selinë në Bruksel. Ishte kjo kohë kur Kosova po gjakonte, Kosova po robrohoi, kurse për luftën e saj për liri, demokraci dhe shlirim nga tutorizmi serb, bota perëndimore shumë pak dinte. Ishte kjo kohë kur propaganda e atëhershme jugoslave mbyllte çdo të vërtet për Kosovën, e cila po flionte bijtë e saj, mirë po e vërteta për te akoma nuk ishte depërtuar sa duhet në botën perëndimore. Enver Hadri, aso kohën e ekzil në Bruksel, ndër të parët, kuptoi se për ngritjen e çështjes së Kosovës në botën perëndimore nuk mjaftojnë vetëm demonstratat të rrugëve të Evropës, nuk mjaftojnë vetëm artikuj të ndryshëm gazetaresk, nuk mjaftojnë protestat. Çështja e Kosovës tani duhet të depërtonte edhe në forumet evropiane për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, duhet të depërtonte në Parlamentin e ri evropian, në vetë sistemet e vendeve perëndimore. Për këtë arsye, ai i pari formoi Komitetin Shqiptar për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut në Kosovë me selinë në Bruksel, Belgjik. Puna e tij shumë shpejt u ra në sy atyre të cilët e kishin ndjekur nga vendlindja, dhe kështu Enver Hadri hyri në listën sipas së cilës më parë ishin likuiduar Jusuf Gërvalla, Bart Gërvalla, Kadri Zeka e shumë patriotë të tjerë të rinj brenda dhe jashtë Kosovës. Policia sekrete jugoslave, me gjas në bashkëpunim edhe me atë shqiptare të sigurimit, përgatiti skenarin për atentat në Enver Hadrin. Një dorë zez enigmatike, një dorë kobi, me 25 shkurt të vitit 1990, në një rrugë të Brukselit, derisa po ngiste makinën, shkurtoi jetën e patriotit Enver Hadri. Ishte ajo ditë e diell në Brukselin e qetë, ditë e zakonshme për njerëzit e zakonshëm. Enver Hadri vdiq në moshën 49 vjeçare duke lënë pas vetes bashkëshortën Aishën, 4 fëmijë, shumë miq e bashkëmendimtar, duke lënë pejen e lindjes dhe Kosovën e robëruar. Lajmi për vdekjen e tij në Kosovë u cenzurua, në Shqipëri u shtrembërua, ashtu siç e kërkonin diktaturat e atyre viteve. Megjithë këtë, mjetet e informacionit në Evropë e regjistruan këtë atentat politik. Ja si njoftuan ato për këtë vrasje të Enver Hadrit. Pour la défense des droits de l'homme au Kosovo, la communauté albanaise de Belgique accuse directement les services secrets yougoslaves d'être à l'origine de cet attentat. Les autorités judiciaires sont plus prudentes, mais confirment en tout cas la thèse de l'attentat politique. Benoît Vassar. Les amis d'Enver Hadri ont donc manifesté aussi cet après-midi devant l'ambassade de Yougoslavie à Bruxelles. Benoît Vassar. Enver Hadri, de voorzitter van het Comité voor de Mensenrechten in Kosovo, in Charleroi begraven. Hadri werd vorige zondag doodgeschoten in de buurt van zijn huis in Brussel. De Albanese gemeenschap was talrijk komen opdagen om de uitvaart van hun voorman bij te wonen. Une assistance nombreuse était donc présente à ces funérailles et une nouvelle fois, les amis du disparu ont accusé la Serbie d'être à la base du meurtre. Cili ishte Enver Hadri?
Cili ishte ky intelektual pejani i cili kaq shpejt u bë halën e syve armiqve të Kosovës dhe të gjithë atyre të cilët po përpiqeshin ta fshehin të vërtetën për tragjedinë e Kosovës, duke bërë çmos që Evropa të mos di se çka në të vërtetë po ngjante në Kosovë. Cili që ky njeri i cili aq shpejt çështjen e Kosovës e futi në parlamentin atëherë të ri të Evropës, forumin i cili po bëhej tribun e re e rëndësishme e paqdashësve, paqruesve dhe arkitektëve të Evropës së ardhmërisë. Enver Hadri u lind në Pej me 2 prill të vitit 1941. Baba i tij Islam Hadri ishte ndër inxhinierët e parë në Kosovë. Ai po ashtu u vra mizorisht nga pushteti i atëhershëm komunist në vitin 1944, duke lënë të birin Enverin 3 vjeçar. Duke i ndjerë dhe përjetuar thellë si fëmijë pasojat e kësaj tragjedie familjare nga një politikë antishqiptare që ndiqej në Jugosllavi, Enver Hadri shumë herët u përcaktua për veprimtari patriotike, synimi së cilës ishte Kosova e lirë. Shkollën fillore dhe të mesme Enver Hadri i kreu në Pej, kurse në Ljubljanë të Slovenisë studioi arkitekturën. Për shkak të gjendjes së rëndë materiale, u detyrua të ndërprej studimet. Në 1972, me rastin e arrestimit të një organizate politike shqiptare, ky i rrezikuar nga pushteti i atëhershëm Jugoslav detyrohet të arratiset në Belgjik. Banoi në rrugën Albania të Brukselit dhe pikrisht në një shtëpi në të cilën shumë vite më parë kishte banuar Fajkonica. Në Belgjik ju pranua statusi i refugjatit politik. Të 18 vitet e ardhshme në Mërgim do t'jenë për Enver Hadrin jetë e luftë politike për zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Ishte ndër të parët që me kohë kuptoi rëndësinë politike e strategjike të Bashkisë Evropiane, e cila po fillonte ndërtimin e Evropës së bashkuar dhe të lirë demokratike. Për këtë arsye u angazhua që sa më parë çështja e Kosovës të paraqitet në skenën e Parlamentit të Evropës dhe të forumeve të tjera të këtij niveli, duke i kushtuar rëndësi të posaçme informimit të drejtë dhe objektiv të deputetëve të këtij parlamenti mbi ngjarjet tragjike të cilat po zhvilloheshin në Kosovë. Kështu brenda një viti, ky institucion i rëndësishëm ndërkombëtar, falë angazhimit të Enver Hadrit dhe bashkëmendimtarëve të tij, aprovon 2 rezoluta shumë të rëndësishme nëpërmjet të cilave vihet haptas në anën e popullit të shtypur të Kosovës. Nëpërmjet Komitetit për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit në Kosovë, i cili ishte i dënuar të veprojë jashtë vendit, Enver Hadri vazhdoi të vejë kontakte të drejtpërdrejta me shumë personalitete të shquara politike evropiane, të kontaktoj me deputet, gazetar, senator e diplomat, me parti e lëvizje të ndryshme politike dhe të kuptoj drejt rëndësinë e informimit të saktë dhe cilësor mbi Kosovën dhe atë që duhej thënë botës për të. Me punën e tij, ai arriti rezultatet e lakmueshme në afirmimin e problemit të vërtetë të Kosovës para Evropës perëndimore. Si intelektual dhe njeri me një diapazon të gjerë politik, ai arriti të gëzoj autoritet në shumë qarqe politike të Evropës perëndimore. Për këtë arsye, Enver Hadri u radhit ndër kundërshtarët më të rrezikshëm të regjimit serb e Jugoslav dhe u bë pengesë e tentimeve serbe që edhe në Strasbourg e Bruksel, ku gjendeshin forumet më të larta politike evropiane, të heshtet ose shtembrohet e vërteta mbi Kosovën. Me 25 shkurt të vitit 1990, 10 ditë pas aprovimit të rezolutës më të re të Parlamentit Evropian për Kosovën, vrasësit profesionist e vran Enver Hadrin në veturën e tij në qendër të Brukselit, derisa ky po priste i ndalur para një semafori. J'ai entendu dire par ma mère qu'il avait reçu auparavant de menaces dont il n'a jamais pris ça plus ou moins au sérieux, vu qu'il ne s'est jamais protégé et qu'il ne trouvait pas ça nécessaire. Il savait d'où provenaient exactement ces menaces? Ça ne pouvait prévenir que des services secrets serbes. Nous sommes convaincus du fait que les services secrets ou les services de sécurité UTPA de la Yougoslavie sont les vrais auteurs. Même si on va peut-être trouver un petit assassin de je ne sais pas quelle nationalité, pour nous c'est clair qui est vraiment derrière la scène. Je parle au nom de tous les Albanais presque de l'Europe
que cette personne-là doit partir. Et pourquoi pas un ambassadeur albanais? Ici, on a la plus grande communauté de Yougoslavie et il n'y a jamais eu un ambassadeur albanais de Yougoslavie. Kështu folën atë ditë shkurti i biri i Enver Hadrit dhe disa nga bashkëpunëtorët e tij. Vrasja e këtij njeriu deri në ditët e sotme mbeti enigmë. Shtypi i atëhershëm jugoslav u përpoq që këtë vrasje ta paraqesë si qërim hesapësh midis pjesëtarëve të emigracionit shqiptar në Belgjik. Në ndikimin e kësaj propagande, edhe disa mjetet e informimit në perëndim dhanë shpjegime të ngjashme. Megjithë këtë, disa vite më vonë, një gazetë opozitare serbe, Nezavisne Novine, hoqi pjesërisht velin mbi këtë enigmë duke shkruar se krimin mbi Enver Hadrin e bëri policia sekrete serbe me urdhrin dhe skenarin e secilës atentatin e bën kriminalet Andrija Laković dhe Veselin Vukotić. Diq më vonë, një gazetë tjetër kroate, Start, shkroi për vrasjen e Enver Hadrit duke e komentuar këtë si vepër të sigurimit të Shqipërisë. Gazetari i kësaj gazete thekson se Enver Hadri i shpëtoi sigurimin të Shqipërisë dhe nuk pranoi direktivat e këtij shërbimi sekret. Për më tepër, duke bërë emër i njohur e duke fituar autoritet në qarqet evropiane, ky nxiti xhelozinë dhe frikën e tyre. Në çastin e vrasjes, Enver Hadri kishte me vete listën e 32 viktimave të pafajshme që ranë në Kosovë. Listë kjo e cila siç e di më vonë u zgjerua me shumë emra të rinj. Varrimi i Enver Hadrit në Bruksel u shndrua në një manifestim të protestës kundër dhunës serbe mbi shqiptarët. Në një manifestim të dhëmjes shqiptare, por edhe krenarisë e forcës për të përballuar dhunën e atyre që shuanin shkëndija të tilla siç ishte Enver Hadri. Me qindra shqiptarë që ato ditë udhëtuan nga viset të ndryshme të Evropës dhe Amerikës dhe si lum u derdhën rrugëve të Brukselit, aty tek derdheshin lotët për këtë patriot, parakaluan edhe para ambasadës atëhershme jugoslave duke i bërë me dije botës se prej nga po vinte dhuna e cila shumë shpejt do të kaploj pos Kosovës edhe viset tjera të ish Jugosllavisë. Aso kohë këto apele meten të shurdhta për ata që ruanin fotelet e tyre diplomatike, por shumë shpejt do të bëhen shembull i sinjalizimit me kohë të Kobit që po u përgatitej edhe disa kombeve të tjera të ish Federatës Jugoslave. Rodhen 4 vite pa Enver Hadrin, por enigma për vrasjen e tij akoma mbeti enigmë. Pas emrit të tij u radhiten edhe shumë patriotë të tjerë të vrarë në ndërkohë. Në ndërkohë, ata që vranë Enverin dhe shumë hero si ky dolën në skenë dhe tani edhe haptas para botës i treguan duart me gjak. Mbase me këtë, gjaksorët u identifikuan më në fund vetë.